Rifilon greva e bluzave të bardhë në spitalin psiqiatrik në Elbasan, por tashmë pa afat. Greva do të vazhdojë derisa në Elbasan të vijë ankas për këtë problem vetë ministri i Shëndetësisë Leonard Solis. Gjatë fjalimit të mbajtur para bluzave të bardhë sindikalistë të spitalit psiqiatrik theksuan edhe një herë se greva tyre ka karakter ekonomik, por ka dhe nga ata që rrin skutave të spitalit që konsiderojnë grevën të instrumentalizuar për qëllime të caktuara politike. Vetë drejtori i spitalit Roland Bordufi ka theksuar se duam apo s'duam ne greva do të zhvillohet. Sipas sindikalistëve, ministri i Shëndetësisë po e saboton grevën. Sipas një udhëzimi të kohëve të fundit, 85 të sëmurë psiqik do të udhëtojnë drejt krujes, gjë që ka hasur në kundërshtimin e hapur të punonjësve. Për pasojë, rreth 45 punonjës rrezikojnë vendin e punës. Mos keni frikë, ka deklaruar kryetari i Konfederatës Sindikale për Elbasanin. Ata ju bëjnë presion, por ju keni të drejtë dhe do të fitoni. Aktualisht në psiqiatrik ndodhen 285 sëmurë, të cilëve ju shërben një personel prej 198 vetësh. Kapaciteti i spitalit është 400 shtretor. Ndërkohë që investimet nga kryqi i kuq francez po ecin me ritme të shpejta, për pagën e punonjësve nuk është bërë asgjë. Nga ana tjetër, shërbimi në spital nuk është ndërprer. Ai është një institucion i rëndësisë së veçantë, flasin sindikalistët, dhe të sëmurët kanë nevojë për ne.